Në do njërë në vënd asë një dit të këtyre 11 viteve në krye detyrës, kemi arritur të bëjmë të mundura për Shqiprin shumë gjëra që deri dje dukeshin të pamundura të ndodhnin në gjallët tonë. Shpërthimi i Shqipërisë turistike është mbase më e pa diskutueshmja ndër këto gjëra, sepse shihet nga do edhe prek vëmendjen e gjithëve. Po gjërat e bëra janë shumë për të numëruar, jo në një fjalë si kjo, po edhe në një ditë të tërë, realisht. Japë se sot ata që thonë zbëhet Shqipëria janë ku e ku më pak. Se sa kori masivi atyre që përsërisnin këtë kumë dëshprus, ku do dhe kur doherë deri 10 vjetë më parë. Prandaj është edhe për të qeshur se për të qarë nuk qajmë do të për ta, kur të nëzjerin për balë një ekip drejtus për zjetë ashme, si a i që doli para pak ditësh. Besoj e patë. Dhe ma mëndja që njësoj si mua, edhe juve për një moment ju hiku gjysma e dëshirës për betejë. Fund e krye humsa kronik. Njëri më i raskapitur se tjetri. Të njëjtët që nxorën sa e sa herë fitimtar lulin e shkret dhe tani do ta vulosin fitoren në pengjeren e katit 8. Dhe pastaj thonë nuk fitohet kundër diktaturës Edi Ramës dhe Partisë Socialiste. Në fakt, kjo diktatura jonë është si ajo diktatura e partizanit të Gjimfagut dhe të Gasqashit, fushën e basketbolit, që kur hyje në nxemje i shikoje, të dukeshin më dobët se erën tjetër dhe thoshe, a, sot dhe rafim. Po kur fillon dhe loja, ata ta bënin fushën të dukej, sigurisht e më e vogël për ty,